الله أكبر الله أكبر. Falënderimet si gjithherë dhe çdo herë I takojnë Allahut fuqiplot. Atë falënderojmë, prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë, salavate, përshëndetje, orata, bekime pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu wassalam I dërgojmë familjes së Tij, shokëve të Tij dhe gjithë atyre që ndjekun apo pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, të dashur xhamat, të respektuar bashkëkombas, më lejoni që fillimisht t'ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame, përshëndetjen internacionale, përshëndetjen e banorëve të xhennetit, e cila është paqe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, shpëtimi dhe falja e Zotit qoftë me gjithë ju. Mirë se po takohemi sot në këtë ditë gëzimi, pas një muaji angazhimi dhe sakrifice dhe devotshmërie në raport me Allahun e Xhelal. Mirë se po takohemi sot në ditën e Fitr Bayramit, që shënon për mbylljen e muajit të shenjtë të Ramazanit, për mbylljen e garës për ta fituar mëshirën, faljen e Zotit dhe për ta fituar xhenetin e Allahut. Mirë se po takohemi sot në Trojdor të Gjermanisë, në këtë qytet ku të gjithë qytetarët e saj, pa dallim përkatësi etnie dhe pa dallim përkatësi feje, janë të barabartë dhe trajtohen të tillë. Mirë se po takohemi në shtëpinë e Zotit, në xhaminë shqiptare Abu Hanife, duke lutur Allahun fuqiplot që për këtë kohë, sa do të jemi bashkë sot në këtë ceremoni të faljes së Fitr Bayramit, të gjithë jemi të kënaqur, të lumtur dhe të fitojmë nga mëshira, falja dhe begatitë e Allahut të Shani. Përmbyllja e agjerimit, të cilën e përmbyllëm pra muajin e Ramazanit, shënon një diçka shumë të rëndësishme që duhet ta kemi parasysh. Është edhe simbolika e festës, sepse festa në Islam, muslimani në Islam feston kur kryen një angazhim dhe kryen një punë. Sa herë që kormë një sukses, sa herë që I shërbejmë vetes, familjes, rrethit, shoqërisë dhe kombit përgjithësi, atëherë Zoti na jep leje që të festojmë. O bidhalika falyafrahu, thot Zoti për këtë, ata të gëzohen e ta shprehin gëzim. Prandaj, nëse dikush duhet të gëzu sot, janë agjëruesit, janë ata të cilët ju kanë përgjigj urdhëve dhe thirrjes së Zotit. Janë ata të cilët muajin e Ramazanit, përveç që mbushen me agjërim e me ibadete dhe adhurime tjera, ata treguan solidaritet, treguan humanizëm,
treguan për krahje për njerëzit në nevojë dhe njerëzit që kanë nevojë që ne të mos i harrojmë ata gjatë këtij muaji të Ramazanit, por dhe pas muajit të Ramazanit. Pra përmbyllja e Ramazanit shënohet me sot me festën e Fitr Bayramit. Ne para se të fillojmë atë që kemi përgatitur për sot në ligjëratën apo dersin e Bayramit, e lutim Allahun fuqiplot që agjërimin ta ketë pranuar. Ibadetet, adhurimet, sadakat, veprat e mira, gjithçka që Zoti e don e që ne kemi vepruar, inshallah Zoti na ka pranuar. Qimet, gabimet eventuale të cilat kanë pas mundësi që dalin për secilit prej neve, lutim Allahun që të na i falë dhe ato Allahu na i shëndron veprat e punët e mira. Vëllezër besimtarë, aja për cilën ne sot me lejen e Zotit do të flasim, apo me thonë ndryshe do t'ja rikujtojmë vetes dhe juve, është rruga drejt një besimi të shëndosh. Aja që kanë ndonë gjallë neve si kom, si ummeti Muhammedit a.s. si musliman, është besimi, imani në Zot, besimi i palohat shumë, i këthjet si loti në Allahun të ndëshanë. Mirë po ky iman, ky besim që ne e kemi, duhet të ripërtritet. Duhet ko pas koha ta ripërtrim atë dhe ta shohim se imani dhe besimi jon a është në binar të duhur. Ta shohim se ky besimi që na pretendojmë që besojmë, a është duke dhënë efektin dhe frytet e vet. Për të qenë imani dhe besimi i shëndetshëm, i shnosh, atëherë kemi nevojë që ta dimë se cila është rruga më e mirë, e cila na garanton neve një besim të shëndosh. Allahu i madhreshëm në Kur'an na ka treguar rrugën. Allahu në Kur'an na ka folur për një shembull, për një model që duhet ta kemi në jetë. Dhe po që se i përbami ati modeli, ati shembulli, asaj garniture, atëherë besimi jonë do t'jetë i duhur dhe i pranun të Allahu të dëshon. Thotë Allahu në Kur'an, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Thotë Allah në Kur'an të Muhammedi ka një shembull të mrekullueshëm për të gjithë ata që e besojnë Zotin një, e besojnë ditën e fundit dhe që Zotin e përmendin shumë. Shembullin, modeli ynë është jetën e pejgamberit. Ai as shumë e adhuron të Zotin, duke shpreh falënderimin ndaj Zotit dhe adhurimin, saqë shpesh herë edhe bashkëshorti i atij me keqardhje i thoshte pejgamberit a.s. Ja Rasul Allah, o i dërguari i Allahut, pse ka shumë e mundon veten kur dihet se Zoti ti ka fal ty gjunahet e kaluara, por ti ka fal edhe gjunahet e ardhshme, ti ka mbrojt prej gabimeve. E adene si përgjigje i pejgamberit Muhammed a.s. Nëse Zoti mi pas ka falur gabimet, gjunahet, a nuk duhet të jem rob falëndërues. Afala akuna abdan shakura. Atë mos jem rob falëndërues ndaj Allahut. Pejgamberi për kushtimin që ja bën te Allahut, ai e llogariste si një lloj falënderimi ndaj Allahut. Falënderim i sinqert ndaj Allahut. Jo thjesht adhurim pa shpirt, po adhurim për kushtim ndaj Zotit, motivi i cilet adhurim ishte dashnia e sinqert për Allahun. Shpesh herë i thash të shokëve ti, o njerëzve në përgjithësi, duan Allahun me gjithë zemër. Duan Allahun me gjithë zemër. Pra pejgamberi afronte njerëzit tek Allahu nëpërmjet dashnisë, jo nëpërmjet frikës, jo nëpërmjet trishtimit. Pra, modeli i pejgamberit tonë edhe në thirrje në ftesën rrugën e Zotit, kur ai ftonte njerëzit, ishte model i dashnisë, model i cili fatkeqësisht kohëve të fundit edhe në komunitetin tonë musliman përgjithësi
po edhe në komunitetin ton, në aspektin nacional si shqiptar përgjithësi, po na mungon. Pejgamberi ishte falëndërues ndaj Zotit, e ulte kokën e tij në shenjë respekti ndaj Allahut xhaleshanuhu. Por të njëjtën kohë ishte i kënaqur me caktimin e Allahut, kur punët nuk i shkonin siç e kishte planifikuar. Shishoni, kjo është besimi. Njeriu nuk duhet të jetë falëndërues ndaj Zotit vetëm kur punët e ecin mirë. Po e në tash kur punët nuk shkojnë sipas planit, dhe ti prap pajton me caktimin e Zotit, dhe prap je falëndërues ndaj Allahut xhaleshanuhu. Pejgamberi ishte sprovu shumë në jetën e tij. Këtë fëmijë atim, për jashtë të Fatimes radiallahu anha, Zoti qoftë i kënaqur me ta. Pejgamberi i kishte vdekur, një pas një. Ku i vdiq fëmija i tij i fundit, i cili vdiq akoma pa i bë 2 vite, Ibrahimi, pejgamberi po qante. Shokët panë se lëtë e tij po rjedhin. Thanë, ja Rasul Allah, edhe ti qanë, që nësë përgjigjen e pejgamberit a.s. Kjo është modeli jonë. Tha, kur zemra mërzitën, ndjen dhimbje. Tha, syri lëtën, loti është mëshirë nga ana e Zotit. Tha, ne nuk themi diçka, përveç se të Allahut jemi, dhe të Ai kemi për të kthyer. Pejgamberi a.s. jeton të në këtë botë, por i jep të kësaj bote vetëm hakun dhe jo më shumë. Jeton të në këtë botë, i jep të hakun kësaj bote, por jo më shumë. Sepse kur njeriu mundohet më shumë, e prish ekuilibrin. Dhe feja islame është quajtur, një prej kuptimeve të islamit, si feje mesatares, rujtjes së ekuilibrit, mes anës materiale trupore dhe anës shpirtënore. Pra njeriu në trupin e tij ka 2 bota. Ndoshta hera parë që po dëgjoni këtë shpjegim. Ka 2 bota. E ka botën fizike, që simbolizon dunjan, po edhe ka botën shpirtënore, ka shpirtin që simbolizon ahiretin. Kur njeriu i jep përparësi njerëz ndaj tjetrës, e ka prish ekuilibrin dhe jeta e njeriu nuk është stabile. Qysh njeriu e ka në trup, e ka në personalitetin e tij dhe dunjan dhe ahiretin, edhe dunjan dhe ahiretin. Dunjan, trupi, origjina e tij prej dheu, prej kësaj bote. Shpirti nga ka ardhur prej Zotit, prej botës tjetër, prej botës të mëshushme. Pra është fryma hyjnore, është sekreti i jetës tonë. Pra, një ditë pejgamberi a.s. në këtë kontekst ju tha shokëve tij. Tha, shembulli im dhe shembulli i kësaj bote është sikur puna një njeriu që ka marrë rrugë gjatë dhe kur e ka kap nxetit vapa shkretirës, ka shiqur ku ka një pemë dikon, me gjetë një hije me ul pak me pushu. Dhe pas e ka marrë pushimin, e len hijen dhe e vazhdon rrugën. Ta lajnë dunjoja tha është aja hije e pemës. Dunjoja është aja hije e pemës. Edhe nëse dikush priton, i pëlqen hija, vjen tjetri të largon. Kështu është dunjoja. Kështu është ligji i Allahut. Kullu nafsin dha'iqatul maut, thumma ilayna turja'un. Pra çdo njeri do ta shijoj vdekjen, thot Allahu. Pastaj tek ne keni për të kthyer. Pejgamberi alayhis salam as shumë e donte Zotin, saqë në fund të jetës tij Allahu kishte dërguar Xhibrilin, melekun e fundit, dhe i kishte thonë Muhammedit alayhis salam, ja Rasul Allah, Allahu të ka dhënë ty këtë mundësi. Nëse don me jetu, ki mundësi me jetu gjatë. Nëse don. Ti zgjedh, apo don me jetu, apo po don me u taku me Allah. Asnjë njerëz në botë Zoti nuk ja dha këtë mundësi. Asnjë njerëz në botë ishte i veçantë. A don me jetu më gjatë, e ki mundësinë. Çka tha pejgamberi alayhis salam? Këtu shihet se sa shumë e ka dashur Zotin. Belir rafiqil a'la, po e zgjedhi shoqërinë me Zotin. Ma ndryshe,
po du me vdek. Sa aja kishte kuptu që e ka përmbyll misionin. Aja kishte kuptu që këtë mundësi që e dha Zoti ishte se Zoti e donte shumë Muhamedit a.s. Aja kishte kuptu se po t'jetonte edhe 500 vite, 600 vite, aja prap do të vdeste. Aja kishte kuptu, ani pse relativisht në moshtrejnë, moshën 63 vjeçare, po aja kishte kuptu se fjallën e Zotit dhe amanetën e Zotit e ka komuniku. Muhamedi kishte kuptu se aja ka eduku një brez, cilët në 4 anë të botës do ta përhapin Islamin. Sot prezenca jonë në xhami këtu, shqiptar, turqi, arab, kurd, e nacionalitete afgan, e nacionalitete tjera që jenë prezent në xhami sot, kjo është rezultat i punës dhe angazhimit pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka komunikuar ashtu siç do të fjalën e Allahut. Shishoni sahabë shokët e pejgamberit a.s. Pjesa dërmuese e tyre. Varret nuk i kanë ato ku kanë lind. As Mekë, as Medine. Këti kanë jashta Mekës dhe Medines. Çka tregon kjo? Sepse ata kishin kuptuar që ato që u ka mësuar pejgamberi jon Muhamedi a.s. do të me komuniku për njerëz, do të me komuniku për njerëzimin. Pejgamberi a.s. edukoi një brez besimtarëve, cilët shpesh herë për më tregu njerëzve se si është besimtari, pejgamberi merrte ilustronte me shembuj. Një ditë tha pejgamberi a.s. besimtari është si palma, pemë e hurmës, druri. Pse pejgamberi e përngjasoi besimtarin me palmen? Sepse ata që kanë njohuri palmen, njeriu ka mundësi me shfrytzu frytet e saj, lëkurën e saj, trungun e saj, gjethet e saj, pothuajse çdo përbers i palmes ka dobi prej tij. Kështu do të më qenë besimtari. Na shpesh herë llogarisëm një besimtar i mirë është ai i cili 5 herë ditje vjen në xhami i fal 5 kohë namaz. Që është një prej elementeve, një prej dimensioneve të besimtarit mirë. Po besimtari i mirë është kur ai atë që e ka marrë në xhami e reflekton jashta xhamisë. Pejgamberi shpesh herë tha njerëzve, shokëve të tij, besimtarëve tha, njëri për rast, një njeri erdhi te pejgamberi, sa pejgamberi tha ti shërbesh dikujt. Shikoni kush është besimtari i mirë. Ti shërbesh dikujt tha. Është tha më mirë se sa të rrish një muaj duke adhuruar Zotin në xhamin time. Mi shërby dikujt në forma të ndryshme. Tha është më mirë se sa me qëndru një muaj itikaf izolim në xhami duke adhuruar Zotin. E dini se në xhamin e pejgamberit një namaz me falë është i barabartë me 1000 namaze. Krahas kësaj, pejgamberi a.s. e llogariti se kur ti shërben tjetrit, pa marrë parasysh tjetri a është musliman apo nuk është musliman. A është njeri apo është qoftë edhe një qenie tjetër e gjallë, që ka shpirt, pra e ki sevapin dhe shpërblimin shumë të madh tek Allahu xhaleshanuhu. Njerëzit shkonin te pejgamberi a.s. shpesh herë dhe kërkonin ndihmë. Një nevojtar, kur pejgamberi i qëllonte diçka, u japte. Por çata është përshkruar pejgamberi kur kanë folur për bujarinë e pejgamberit, ka thonë, po vi, njëri ka thonë, po vi për një njeri që s'kisht frikë për i varfënisë. Sa shumë probleme na vijnë neve në komunitet, në shoqëri për shkak të varfënisë, apo për shkak të garës në dunja. Nuk mjafton vetëm ja dhon hakën dunjas, po mundohem me dal për te hakut. Dhe pastaj him në hak dikujt tjetër. Kur pejgamberi kishte diçka, i ofron të tjerëve. Ndoshta shpesh herë nuk kishte kurrë. Dhe a dini çka u thoshte njerëzve? Shkoni, momentin që merrni vesh se mu më ka ardhur diçka, ejani. Mos u ndini keq. Një ditë pejgamberi a.s. kishte shku, ishte kthy në familje, dhe Hazreti Aisha po i tregon pejgamberit a.s. se një dele të cilën e kishin therr, tha erdhën njerëzit dhe ka mbeta vetëm një pjesë e vogël, tha pjesën e madhe e shpërndalla nga mishja e asaj deles. Çka tha pejgamberi, më thaj Aisha mos thuaj ashtu. Thuaj ka mbet shumica
e kum dhanë pakicën. Thuj ka mbet shumica, sepse pejgamberi llogaritet atë që njeriu e jep për Zotin. Aja mbetet. Kurse atë që e lën për nevojat vetë në favor më harxhohet. Te Allahu nuk hub kur gjë. As agjerimi nuk hub. As zakati nuk hub. As sadakatul fitr nuk hub. As ibadeti adhurimi që e bëjmë nuk hub. As doaja nuk hub. As në rrugë dikujt një njerit panjor që i ndihmojmë na ai kurs ne a din për faleminderit, s'kem ndoshta rast më taku. E nashta ne e kemi harru këtë mirësi. Te Allahu nuk hub kur gjë. Nëse do të më ngja pejgamberit ton Muhammedit alayhis salam në pas shembull Muhammedin alayhis salam, duhet kontribuojmë për njerëzit. Të jemi të dobishëm për ta, sepse aja që ka kërkohet për neve është që ne këtë mesazh të Islamit t'u afrojmë njerëzve në formën më të mirë të mundshme. Të njësh Muhammedin sallallahu alaihi wasallam do të thotë ngjajmë atij me marrëdhëniet e tij me të tjerët. Pejgamberin Allahu në Kur'an e dinë se ala udrai. Nuk i tha ti je trimi më i madh edhe pse ishte i tillë. Nuk i tha që ti je më i pashmi edhe pse ishte i tillë. Por Allahu e zgjodhi një fjali me lavdru pejgamberin ton Muhammedin alayhis salam. Wa innaka la ala khuluqin azim. Tha Muhammed, ti je në shkallën më të lartë moralit. Çka është morali? Sjellje, bashkëveprim me njerëzit. Para mendoni sikur këto mësime që më para jush sot pe prezantoj. Sikur këto mësime nati praktikojmë këtu ku jetojmë. Për Zotin njerëzit do të prishin rand me na pyet neve se ka kjo fuqi. Ka kjo sjellje mirë. Ata do të pyetnin. Dhe në moment që ne do t'i thonim se kjo është feja jonë, ata do ta pranonin këtë fejë. Muslimanët, fitoret më të mëdha që i kanë pasur në histori, kanë qenë me shëmbëlltyrën e mirë. Popujt që kanë pranuar Islamin me numrin më të madh historikisht, kanë qenë si rezultat i sjelljes të mira të muslimanëve. Wa innaka la ala khuluqin azim. Te Muhammed je në shkallën më të lartë të moralit. Muhammedi alayhis salam edhe ai kishte nëse flasim në familje. Si jemi na në familjet tona? Para se të themi si jemi na, si ka qenë pejgamberi alayhis salam. Edhe pejgamberi kishte probleme në familje. Edhe ai kishte mosmarrveshje. Edhe ai kishte të lashe. Po asnjëherë nuk e kishte shfrytzuar me thonë se unë jam pejgamber i Zotit, apo unë jam i Zotit shtëpisë dhe më hyn hak antarëve të familjes. Ai edhe pse ishte i angazhuar shumë më shumë se sona. Jashtë shtëpisë, në familje ishte shembull dhe model. Ai kur hynte në familje, buzëqeshte, ishte kontribues, i arnonte shpesh herë rrobat e tij, kputët e tij, e pastronte shtëpinë, bënte veprime të cilat neve na u duket pejgamberi Allahut i ka bëu këto po pejgamberi Allahut. Ati cilët i ka zbrit shpallja për Zotit, pse e bënte këtë? A nuk do të kishte mundësi pejgamberi që të kishte shërptor? Mos harroni se ai ishte edhe lider. Ishte udhëheqës i muslimanëve, ishte president i shtetit. A nuk do të kishte mundësi ai që të kishte shërptor dhe ata t'i bënin këto vepra dhe punë? Kishte mundësi. Pa ai kishte zgjedhë jetën e thjeshtë, sepse ai e dinte se dunjaja një ditë përfundon dhe aja që mbetet ahireti, mbetet takimi me Allahun. Kur jemi të familja, pejgamberi alayhis salam shpeshherë i thoshte shokëve të tij, më i miri prej jush, ai i cili është më i miri me familjen e tij. Më i miri prej jush, jo ai i cili është me shokët e tij, jo ai i cili është me njerëz të panjohur, po ai i cili është më i sjellshëm me familjen e tij. A dini pse? Sepse pejgamberi alayhis salam donte më na tregu se njëri në familje nuk mundet me kanë fallës. Është ai që është. Zoti lutja e dhe so
zotit madhroj me namaz të adhuroj. Ti e një tjetër nuk ka, la ilaha illallah. Ti e një tjetër nuk ka, la ilaha illallah. Nëse vllai ishte tindon jetot i si musliman, në xhenetin për me pa, la ilaha illallah. Në xhenetin për me pa, la ilaha illallah. Se muslimani sozim ka, bën bajram Allah me Allah. E i madhe i vogël sot u gëzot, për shumë jetë për hajna kot. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحيث الخطى والدموع الشرار. علم لم يزل يستبيد المتى، أنتم إخوتي خير هذا المكان. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحيث الخطى والدموع الشرار. علم لم يزل يستميد المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. أهم يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أمسى أخي كيف يحلو الرقاد. أهم يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أمسى أخي كيف يحلو الرقاد. دمع عيني جرى واستقال السواد، يا إله الورى ألطفا بالعباد. يا إله الورى ألطفا بالعباد. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحيث الخطى والدموع الشرار. علم لم يزل يستبيد المتى، أنتم إخوتي خير هذا المكان. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحيث الخطى والدموع الشرار. علم لم يزل يستبيد المكان، أنتم إخوتي خير هذا المكان. دنيا ما لها تجري مجرى السحاب، وهي تسعى بنا نحو يوم الحساب. دنيا ما لها تجري مجرى السحاب، وهي تسعى بنا نحو يوم الحساب. إخوتي رددوا صوتكم مستقام، لسنا نرجو سوى دعوة للسحاب. لسنا نرجو سوى دعوة للسحاب. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحيث الخطى والدموع الشرار. علم لم يزل يستبيد المتى، أنتم إخوتي خير هذا المتى. سوف يمضي بنا مركب
يستحيث الخطى والدموع الشراء علام لم يزال يستلين المتاع أنتم إخوتي خير هذا المتاع أنتم إخوتي خير هذا المتاع. Allah shpërblet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I tillë është në familje. Më I miri për jush, ai I cili është më I mirë me familjen e tij. Sepse njeriu në familje nuk ka mundësi të qenë fatos, ai që është. Andaj nëse njeriu sipas thonjes pejgamberit tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nëse njeriu është I mirë në familje, ai është I mirë edhe për rrethin dhe për shoqërinë. I tillë pejgamberi alayhis salam ishte edhe me shokët e tij. Asnjëherë nuk është transmetuar që pejgamberi ka ofenduar, ka përbuz ndonjërin prej shokëve të tij. Asnjëherë nuk ka vurë ata në siklet. Dhe asnjëherë nuk përdori në raport me ta fjalë të fyse dhe ofenduese. Pejgamberi shpeshherë shokëve të tij I ka vendosur nofka, ofiqe pozitive, ku I ladronte. Për shembull Abu Bekrin, pejgamberi alayhis salam e quajti sinqerti. Omerin e quajti drejti, Othmanin e quajti bamirës, Aliun e quajti dietar, Khalid ibn Walidin e quajti shpatë e Allahut. Por pejgamberi alayhis salam ishte I tillë sepse ai ishte shembulli më I mirë, ishte besimtari më I mirë, ishte praktikuesi më I mirë I asaj që Zoti ja kishte zbritur atij. Pejgamberi ishte I tillë edhe me armiqtë e tij. Ai sillej mirë me armiqtë e tij. Kush mund të thonë, si ka mundësi njeriu me armikun e tij? Pejgamberi kur vjen të ndonjë iniciativë, diçka e mirë, edhe në qoftë se ishin armiqtë e tij e pranonte. Pejgamberi alayhis salam sjellja e tij ishte jashtëzakonisht e mirë. Paramendone edhe me ata kur të ishte ashtë në Mekë dhe munafik apo hipokrit e Medinës. Pejgamberi alayhis salam ishte I drejtë në kuptimin se nuk I hynte hak askujt. Edhe në situata lufte, pejgamberi nxiste, I ftonte, I motivonte shokët e tij që asesi mos ta kalojnë kufirin. Se nuk ishte qëllimi I pejgamberit tonë Muhammedit alayhis salam që njerëzit të mbyllshin apo të veste ata. Ishte qëllimi I tij që njerëzit ta njohin mesazhin e Zotit dhe ta kuptojnë qëllimin për cilën Zoti kishte dërguar. Pejgamberi alayhis salam ishte ftuesi më I mirë, thirrsi në rrugën e Allahut. Një rast tha, po që se bëheni shkak, sebeb që dikush prej njerëzve me pranu Islamin, tha, kjo është më mirë për juve se gjithë dunjaja me çka po pranon. Ky është pejgamberi jon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ta ndjekësh Muhammedin alayhis salam, do të thotë ta ndjekësh atë edhe në formën të ushqyerë. Ai çdo herë para se të ushqejë, thonte bismillah, hante me dorën e djathtë. Pas përfundimit të ushqimit e falenderon të Zotin, thonte alhamdulillah, falënderimi takon Allahut. Nëse ndodhe që një ushqim nuk I pëlqente, asnjëherë nuk e përboste, edhe pse ndoshta e shprehte se ky ushqim nuk po I pëlqen, por në asnjë formë nuk e shante apo ofendonte shtruesin e ushqimit. Ky është pejgamberi jon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Vazhdimisht ishte I buzëqeshur, sepse buzëqeshja e pejgamberit kishte konsideruar se ka vlerën e sadakas me moshës. Dhe njerëzit kur e takonin pejgamberin alayhis salam, edhe nëse kishin probleme dhe të lashën, atëherë prej pejgamberit merrnin një lloj reflektimi I cili përkthehej me optimizëm të shpresë. Asnjëherë pa marrë parasysh në rrethana që ka kaluar pejgamberi jon Muhammedi alayhis salam, nuk e ka humbur shpresën në mëshirën, faljen dhe ndihmën dhe përkrahjen e Allahut. Pejgamberi alayhis salam në aspektin e pastërtisë I kushtonte rëndësi pastërtisë së zemrës, por edhe pastërtisë së trupit. Thuhet që kur pejgamberi kalonte, njerëzit e ndjenin aromën e parfumit të tij. Asnjëherë nga trupi dhe rrobat e tij dhe nga gjuha e tij, pejgamberit alayhis salam nuk I vinte erë e keqe. Ishte një shembull edhe për dunja, ishte një shembull I mirë edhe për ahiretin. Me ndjek pejgamberin tonë Muhammedin alayhis salam,
e që ne pastaj ne ta kemi të qartë rrugën drejt besimit shëndosh, do të thotë që ne ta lexojmë ma shumë pejgamberin alayhis salam. Ta mësojmë historinë dhe biografinë e tij ma shumë, jo vetëm për vetën tonë, po edhe për pasazhin tonë, edhe për fëmijët tonë që lanë obligative, shtepijake, para se me thonë shkollore, shtepijake brenda familjes me qenë historia, biografia e pejgamberit tonë Muhammedit alayhis salam. Nuk mjafton që ta njohim pejgamberin vetëm nëpërmjet Kuranit, apo ta njohim fen vetëm nëpërmjet Kuranit, sepse burimet e fesë tonë në Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit alayhis salam. Pejgamberi ka paralajmëruar, shënsa ka thonë, do të vinë një kohë në momentin tim kur dikush do të rri ulur në divan, kam bikam do të thotë, na mjafton libri i Zotit dhe nuk na duhet më tepër se kaq. Le ta dinë këta njerëz, thot pejgamberi, se mua më është dhënë libri i Zotit dhe më është dhënë tradita Sunetit. Fjalët e pejgamberit, përqimet e pejgamberit, biografia dhe sjellja e pejgamberit alayhis salam, ai nuk ka fol nga hamendja. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Pejgamberi nuk flet nga teket e tij, po është shpallje që i shpallet nga ana e Allahut xhallashanuhu. Ai që nuk ndjek traditën e pejgamberit tonë Muhammedit alayhis salam, ai nuk mund të jetë një musliman i mirë me Allahun xhallashanuhu. Ta ndjekësh Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe të mundohesh të veprosh siç vepronte ai, është një kënaqësi e madhe, sepse ti në këtë formë je duke adhuru Zotin me vëdije, je duke besu Zotit me vëdije, dhe je duke shku rrugës cilën e don Allahu xhallashanuhu, për cilën Zoti Kur'an na ka urdhëruar, wa ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul. Dëgjoni Allahun dhe dëgjoni të dërguarin e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe në komunikim me njerëzit ishte shumë i butë, shumë i mëshirshëm, shumë i sjellshëm, shumë i lezetshëm në komunikim, ishte i kollajshëm. I tillë ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sepse Allahu çka tha në Kur'an për këtë, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ty o Muhammed nuk të kemi dërguar diç tjetër vetëm si mëshirë për gjithë njerëzit. Lusim Allahun fuqiplot që modeli ynë njët ta kemi pejgamberin tonë Muhammedin alayhis salam. Allahu bëft që çdo hap i joni t'jetë në konform hapat pejgamberit tonë Muhammedin alayhis salam. Dhe vetëm kështu, kur do dalim përpara Allahut, pejgamberi do të mburret me neve. Dhe kur kemi mas shumë të vështirësi, pejgamberi do të bëjë me zërin e Zotit, do të thotë, këta janë pjesëtarë të ummetit tim. Këta e meditojnë sot që me ta në levicu për para te Allah. Zoti mos na privoft nga shefatin dhe mecimi pejgamberit tonë Muhammedit alayhis salam. Zoti na mëshiroft sa jemi mbi shpinën e tokës, na mëshiroft kur do të futemi në barkun e tokës dhe ditën që do dalemi para ta vështisë Allahut të madhëshëm. Zoti ju shpërblet për dëgjimin. Allahu na e falë shive e karimet dhe e pranoj të padojnë. Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, wa lillahil hamd. Selam aleikum, bashkëmbas, vëllezër, motra, dashamir, banor të qytetit Prezidorëve dhe rrethines. Ju lejoni që të gjithëve t'ju përshëndes këtë ditë festë e Fitr Bajramit dhe nga zemra dhe thellësia e shpirtit t'ja uroj festën e Fitr Bajramit. Zoti ja pranoft agjërimin dhe veprat e mira, urime Fitr Bajrami,
priçi shumë familjet juaj të gëzuar dhe të lumtura.